shiko, ne kemi nisur me një humbje kundrejt Italisë. Morën barazimin. Morën barazimin, tani fitoren e kanë ngelur. Teorikisht Alban, por praktikisht. Po, Elizë me humbje. Një barazim, një fitore me Spanjën edhe. Jori, na bëni parashikim se bëret kaluari dhe nuk shkove larg. Alban, po do bësh parashikim tani se bëret kaluari, nuk shkove larg.